Mbi 1000 leje legalizimi janë shpërndarë në zonën e Shijakut në një ceremoni ku merrte pjesë edhe kryeministri Edi Rama. Qarku i Durrësit është një nga rajonet me numrin më të madh të ndërtimeve pa leje në të gjithë vendin. Ndërkohë, ndryshimet e herpasershme që janë bërë kuadrit ligjor kanë sjellë edhe përmirësimin e gjithë sistemit të legalizimit të ndërtimeve pa leje. Muajt e fundit, Agjencia e Legalizimit, Urbanizimit dhe Integrimit të Zonave dhe Ndërtimeve Informale ka hapur një zyrë të veçantë në Shijak, siç ka hapur një të tillë edhe në Fushkruj. Tashmë i gjithë procesi për afro 13.000 aplikant për legalizimin e ndërtimeve pa leje në Shijak dhe zonat përreth tij kryhet pikërisht në qytetin e Shijakut, duke u kushtuar kohë dhe shpenzime njerëzve. Ne sigurisht jemi të vetëdijshëm që kjo është vetëm njëra pjesë e problemit, por padyshim është pjesa që ka peshën më të madhe tek qetësia dhe siguria e drejtpërdrejtë e çdo familje. Prandaj do të vazhdojmë intensivisht me legalizimet falas. Ju siç e keni parë vet, nuk ka qenë më nevoja që të shkoni ju tek Aluizni, por ka ardhur Aluizni në derën tuaj. Nuk ka qenë më nevoja që të shkoni ju në derën e Luiznit dhe të ktheheni aq herë sa shkoni me një gjithë farë lloj justifikimesh apo kërkesash mbas kërkesash, po kanë qenë punonjësit e Luiznit që kanë ardhur në shtëpitë tuaja, kanë ndihmuar në plotësimin e formularit, kanë bërë dhe madhit përkatëse, kanë përgatitur dhe gjithë dokumentacionin dhe sot na kanë sjellë këtu gjithë të mal me dosje ku janë 1001 legalizime falas për ju. Kryeministri Rama pasi i bëri një pasqyrje të procesit të legalizimit, duke theksuar edhe rëndësinë që ai ka për vetë përfituesit e ndërtimeve, ka vijuar me shpërndarjen e certifikatave të legalizimit.